edhe pse të vegjël në moshë të qartë kanë pasionin e tyre. Reali, Edoni dhe Kaoni janë vetëm tri nga shumë talente që shkolla futbol Kikin i posedon në mesin e tyre. Unë jam Real Sadrio. Ekipi i preferume jam e është Real Madrid. Litori i Real Madrid i preferume është Benzema. Unë e kam emrin Edan, për qërë futbol dhe se unë është Noqna. Unë e kam emrin Kaon. Edhe mu për që futbolet se aty argëtohem e kartohem shumë të lujtë. Se si funksionon kjo shkollë, tregon mirë trajneri Gazmend Halili, që dikur ishte edhe në ndrejtim në shpresave U17 të kombëtarës së Kosovës në futbol. Në Kikin funksionojnë të gjitha grupë moshat, duke filluar nga bambini, moshat U7, U9, 11 dhe drejtë mosha U13. Limiti i tyre nuk shtrihet vetëm në Kosovë, pasi klubi e bën maksimumin që fëmijët të provojnë edhe kultura tjera të futbollit evropian. Kemi qenë në turnirin në Zvicër, në një turnir internacional, ku kemi pas një paraqitje shumë të shkëlqysh me rezultate shumë të mira me grupë moshën U11. Gjithashtu edhe në vitin 2023, qysh tash i kemi të konfirmuar shumë turnej, pjesëmarrjen në turnej ndërkombëtar në Gjermani, Zvicër. E futbolistët e kësaj shkolle kanë pasur mundësi që të përbohen me disa nga akademitë më të spikatura të kontinentit të vjetër. Po qysh në vitin e partë të emilimin e i përbohen me dy akademi, me shumë akademi të fuqeshme. Mendoj që ndeshja e parë zyrtare që ne kemi zhvillua e ndërkëmtare ka qenë me Juventus Akademi, pas taj kemi pas me Deportivo La Corunion, me Stock City, me Servetin, me Luzan Sport dhe me të tjera. Në turneu në mbajtu në Zvicër, ekipin nga Kosova i bëva skaj të gjithë. Kemi arritu drejnë në finale, ku me fat kemi humbë në finale. Ndeshën që da të veqeja, një paraqitje ka qenë shumë e mirë ajo kundër Deportivo La Corunia në qëri finale, fituesin e vitit e kaluar të ati turneu, të cilën e kemi arritu të mbështi me rezultat 1-0. Për fund, trajneri Halili tregon edhe synimin e klubit për të ardhmen. Edhe mendoj se të ardhmen qëllimet të rajnë që ta kemi edhe ekipin e seniorve. Me punë për kushtem, për mbi të gjitha dhe argëtem, këta fëmijë po ndërtojnë një të ardhme të mirë, me synimin që dikur, emri tyre të bëhet jehonë në stadiumet e futbollit kosovar, por jo vetëm.